Ishte emisionit familja jonë, jemi këthy në studio me mësafiren tonë të parë. E paralajmërova në fillim të emisionit që kemi shumë tëftuara, kemi shumë zonja cila do të flasin për realizimin e ëndrave të tyre, për sukseset që kanë arritur, fal vendosshmërisë, fal besimit dhe fal vullnetit për punë të cilat ja kanë dalë dhe sot gëzojnë sukseset e tyre duke punuar dhe fal bizneseve të tyre, shumë njerëz përfitojnë prej tyre. Të parën mësafiret që kam sot në studio është Elona Kulgeci, e cila tash është me mua. Faleminderit Elona që jemi neve. Faleminderit juve për ftesën. Është kënaqësi me pas një emision të tillë ku do të flasim për sukseset e shumë prej zonjave që fatmirësisht çdo ditë më shumë poshtohen biznese të vogla, të mëdha, të grave që ne çdo të shtuni thirrëm në emisionin ton, por siç sot kemi pak më shumë. Për ata që nuk të njohin, dukesh një vajzë shumë e re, por kur flasim për sukseset tua, duket sikur ke karrierë shumë vjeçare, përveç një karateiste suksesshme me çmime të mëdha që do të flasim edhe për ato, je edhe një trajnere fitnesi dhe pilates me gra shtatë zëna dhe me vajza dhe gra tjera të cilat i ke në grupe në qytetin e Prizrenit dhe ju në Prishtinë, por kur si dihet, apo Elon? Po fillojmë prej fitnesit, me që shumë prej zonjave kryesisht përdorin fitnesin edhe u shkojnë edhe për kondicion, edhe për të pas një trup pak më të mirë, po kryesisht janë dhe ato gra shtazana që ladojnë edhe gjashtë shtazanis edhe pas shtazanis të mbajnë trupin e tyre në vi. Tregona pak më shumë qëfar grupe kënë fitnes dhe a ka interesim të mjaftu shumë? Ushtrimet që i bëjë do në thano në qytetin e Prizrenit janë kryesisht bootcamp dhe crossfit, janë si të kombinuara bashk, por me një intensitet pak më të lehtë me qenë se janë përgjinim femrore. Në qytetin e Prizrenit, të them të drejtën, ka fillu të kesh shumë interesim sa i përket kësaj pjesës së fitnesit, të interesohen për vetën, të kujdesen për trupin e tyre, për aktivitetet në përgjithësi, edhe me thënë të drejtën është shumë kënaqësi për mu që një ditë njëra prej klienteve më tha je bën një reform e re në Prizren, edhe me të vërtet ishte diçka shumë e mirë që po vedisohen gratë, po interesohen për vetën njëkohësisht. Përveç kësaj na, si që përmende dhe ti, tash sa kam filluar me grupet e reja për femrat që janë shtatzan, do me thonë për nënat, sigurisht që për të qenë një shtatzani sa më e letë, duhet të kujdesen për vetën edhe për bebën e tyre, kështu që po na shkon shumë mirë për momentin. Këto grupi me krahë shtatë zona, se me siguri këtu zgjojmë interes shumë, sepse zakonisht e kemi atë dilemen se mos poshtojmë shumë peshë, po njëkohësisht edhe e lindja është shumë e lehtë kur kemi aktivitet fizik. Kjo rekomandohet edhe nga ginekologët. Sigurisht, dilema më e madhe që ka qenë edhe mendoj se është ende tek disa prej femrave që së mundjen e ngjasojnë si shtatëzanin, kërkoj falje, e ngjasojnë me së mundje. E kundërta, do më thonë shtatzania nuk është një sëmundje, për kundrazit ti duesh mu kujdesa ma shumë, kesh kujdes edhe në ushqim, por edhe me aktivitet fizik që edhe lindja të jetë më e lehtë, por edhe fëmija të jetë më i shëndetshëm. Po, por une po besoj që të gjitha ato vajza dhe gratë cilat vinë të Elona në fitnes, fillimisht të njohin për shkak të sukseseve tua, pastaj edhe për shkak të rezultateve që ke dhënë të gratë dhe vajza tjera. E kur jemi të sukseset, të njoftohemi pak me shikuesit e familja jonë, unë e thash që ke shumë çmime, kur po them shumë çmime janë me të vërtet jo vetëm të vendit tonë, por edhe me tutje, edhe jashtë kufive të Kosovës. A në tregon pak me shumë? Pa tjetër, do më thamë, bëj një bagaj gogja të madhë në sportin e karates në fillim. Në qershori bëj 17 vite që mire me karate, edhe kom fillu shumë e vogël, po në fillim me gara, e kom vrej që po më pëlqen si sport, po kem suksese gjithashtu. Kam qenë kampione Kosovës për 8 vite radha zi, kampione mbarkomtare, gjithashtu fillova me garu edhe për norma olimpike, por që unë dola për një moment për të rikthyer si trajnere, edhe që tash po më shkon shumë mirë edhe si trajnere karate. Ndihesh më rahat ndoshta me pjesën e trajnerës, por se ke lanë karatin. Jo, nuk e kam lanë. E vazhdoj të bin fëmijët e tyre në qendrën tuaj Eagle Sport Center, po në Prizren, ku gjenerata të shumta të fëmijëve ushtrojnë karate. Madje Elona kretë këtë sukses, nuk e ka kështu rastësisht, e ka trasheguar prej babajt. Babi, më thonë, ka qenë treneri karates, edhe si fillim kom fillu ushtrimet në klubin e ti,
edhe hap pas hapi, vite pas vite e pash që, okej, tash kom e qelë klubin tem edhe kom i pas sukseset e mija dhe kom e vazhdu punën që babi e ka pas në me vite. Edhe tash ja ke arritë që sajnë. Po, tash me një forme jo në bo dhe konkurente e babi. E babi, qëre, babi tash e ka kryu emrin e vetë, është ti ende vazhdojnë t'jesh vajzati. Pa tjetër. Të flasim kështu në realitet, me gjitha të, fëmijet të cilet vina të dhe vjojnë, ne sot në emision në pjesën magjike do t'a kemi edhe një nga nxënës si tuaj, i cili bashkë me shëndritin do t'i shpalos gjitha sukseset e ti në karate, po janë shumë të knaqër dhe vinë, po më duke nëse zgaboj prej moshës 5 vjeqare. 5 vjeqare. Me fëmi jemi të pas një sukses shumë të madhë, ta shë 2 vite është si klubi karate sigëli themeluar edhe është në vazhdimësi me gara, du më thanë është e përfaqësuar Federatën e Karatesë Kosovës. Kemi shumë suksese në një të nkohë dhe me pjesën e fëmijëve, përshkak që është shumë knaqësi, po dhe për mush knaqësi më marrë me to se mendoj që diçka që s'ko marrit vetë, me qenë se s'ko më vazhdu karjerën, e kom tërprej, diçka që s'ko marrit vetë, kom e mundu me arrit me fëmijët bashkë, me sigurisht që me përfaqësu Kosovën edhe në kampionate balkanike, evropiane, e tutje që mos të ndale. A ka dhe vajza të cilat vinë në karate? Po pa tjetër ka dhe vajza dhe do më thanë, përqindja është po thuaj se barazi. Po, ndërko prej fëmijeve të cilat i keni në grupë, a keni pas shumë rase ku keni marë pjesë në përgara ndryshme si klub edhe që keni korë suksese me këta fëmijë? Sigurisht, e kam një ekip prej 20 garuzve që i themi ne, edhe që jemi në gara në vazhdimësi, këtë vit në aprisin shumë gara e parë, përveç këtyre në Kosovë, kemi edhe një Youth League që mbahet në Kroaci pas 2 jave, edhe do përfaqësohemi pikrisht me Aulonin që juve që keni në emision, kështu që presim rezultate edhe aty, presim rezultate edhe këtë vit, me qënë se veç kemi fillu me këtë intenzitetin e garave pak më shumë. Na shpresojmë që të na shkrush për suksesin edhe arritjet e Aulonit pas 2 jave, sepse me shumë qefi njoftojmë edhe shikuesit tanë, po edhe neve do të gëzohemi pa tjetër me sukseset e ti dhe jo vetëm të ti, po të gjitha shokve dhe shoqeve të cilet janë në garat e tila. A të vjen ajo nostalgia sa rishek të afmi kur garojnë ose kur kanë këto momentet, sepse gjithmonë është emocion vete pjesa e garës, përveç frikës është edhe ajo ndjenja e krenarisë, prezentimit e tjera. Të them të drejtën, po, karatën e kom ndërprej për një fazë përshkak të një lëndimi që e kom pas, një loj operacioni që ndodhë pëthuaj se shpesht e sportistat, edhe mas lëndimit ju më këthy prapë ngara, po që jo me vetë besim vetë, edhe ju më ndërprej për një fazë shkurtë edhe kom thanë, okej, qka ka me pas tash vazhdim, edhe unë dala isha, mes, do më tha, nuk mund të më shkëput prej karate, se thjesht, unë gjithmonë e tham, sportit të në gjak ashtu, edhe vendosat këthejmë si trenere, kështu që për mu është shumë knaqësi. Por që gjithmoni përjeton njajtë si kur vetë në ato gara, sepse e din sakë që ka përjeton. E kom pak më të letë këtë pjesë, për shkak që kam qenë, gjithmoni ju theme dhe fëmive, kam qenë hapat e ju, e di që është me garu, e di që është me shkelë në arena ndërkomtare, kështu që mundohem që atë përvoj, atë eksperiencë timet, ja të raspetoj të ta që të kena dhe ata suksese. Me që thash në fillim, Elona, që do të flasim për gratë të cilat ja kanë dalë të realizojnë andrat e tyne. Sa është e vështirë në Kosovë një vajzë rejësiti me realizu andrën e saj, e cila e tha dhe vetë që tu ka dasht me sfidu pak, me e bo konkurencë me prindin për me realizu ambicje tua? Unë e them gjithmonë që për me arrit diçka që na dojmë, nuk e kemi një rrugë shumë të letë dhe nuk është ashtu e shtrume me lulla dhe okej, gjithçka kemi me pas pa problem. Dumi me kalu sfida për me mri aty ku ne dojmë edhe sigurisht që mendoj që ato sfida që ne i kemi përbal na formojnë edhe veç na shtynë para edhe pse ka momente që përnime në vendin tonë jemi pak më përshkak edhe të gjinis femnore janë pak kështu më të buta, por që mendoj prapse ne mundemi me janë dalje dhe na duhet thjesht kemi pak durim, të synojmë për para, asë gjë nuk vjen sot për sot, ose sot për nesër, të kemi durim, mundemi me shku, mjafto një dit, dy dit, por e shojmë që mundemi me arrit pak më gjatë, kur thjesht e dojmë diqka, nuk mundemi me ndalë, kështu që...
Kjo është një këshill shumë e mirë, sepse ka shpesh gra dhe vajzat e cilat janë dorëzuar në fillimet e realizimit të ëndrave tyne, për shkak sfidave që paraqet, sepse unë po besoj që edhe ti ke kalu në për ata hapat të vështirë për me arrit diri në këtë pikë, kur ki edhe fëmijë të suksesshëm, por ki edhe rezultate gratë të cilat vinë fitness. Sigurisht, unë pjesën e operacionit edhe lëndimet tem, një kohë shumë gjatë e kom pasi dështim. Po kur filloj me analizu të kalume, gjithmonë mendoj që nuk ka qenë dështim, për kundrazi ka qenë thjesht e kom njoft vetën, jom formu pak më tepër në atë fazë, jom formu pak më tepër si karakter, edhe kom pa që thjesht ka qenë një lloj force që unë të vazhdojnë të ardhmen mos të ndalem edhe të punoj shumë, që ato që si kom arrit vetë tja ri me, do më thonë, me garus të karatese, në gjithashtu edhe me gjinin femrore që prave që bëj sportin, pjesën e fitnessit, kështu që nuk e kam problem. Jemi gati në fund dhe po du me ditë, zakonisht prindrit janë idol për fëmijët e tyne dhe zakonisht fëmijët kanë tendinë të kopjojnë prindin. Njësoj si që ke bati bashkë me profesionin tënd të cilin e ke marë prej, ke trashegu prej babes, por atë tjetë e lona një të them që do të imponoj fëmijëve të saj të miren me këtë lloj sporti, apo do t'i lesh lirë të vendosin vetë? Nuk po flasë për fëmijët e mi, me qenë se e shoh pak si larg kështu si kur si dihet të moj Elona? Por për mu është shumë krasi kur fëmijët që ju shtrojt për momentin në karate dhe vina dhe më thonjë trenera, unë kur tritëm kom u basi kur ti, ose kam një dosje në shtëpi që i kom shënime disa letrat fëmijëve që ata vetë mendojnë që okej, kam e vazhdu, kam u basi trenerja, nëse i pysin prind që ka kime punu ti kur tritësh, kam e qenë si trenerja e lonë, kam e qenë sportiste, kam e ushtru shumë, kam e mri medalje evropiane, medalje balkanike, kështu që prapë është një kënaqësi, po sigurisht edhe për fëmijët e mi, sporti është i rekomandum për të gjithë, kështu që të të rekomandash edhe për ta. A ndonë me neve kujtimin matë mirë dhe matë veçantë që e ki prej karates ndër vite? Po, përveç këtyne, do më thanë, sukseseve që i kom pas shumë ta në përgara, e kom pas një fas që ne veç fillu me u pregadit për normë olimpike, edhe ka qenë edhe vetëbesimin në nivel tjetër, po, është ndje, të ka ndje vetja pak më mirë kër e ke përfaqësu shtetin tënde, dhe sidomos kër ke mri fitore, por edhe suksesi tjetër që e veçoj është që me njerë pas të ndimit, se e përmenda që lëndimi ka qenë një pjesë pak stresuse, ishte kampionati Kosovës edhe prapa të fitova vendin e parë, mas 6 muaj e pauzë, kështu që u ka një rikëthim shumë i fuqishëm për mu, edhe për mos më ndalë tutje, edhe pse më ndala, po jo si garu, se ta si trenere. Do me thonë, mire thënë fillim, e ke konsideru si një dështim, por ka qenë pikrish nisma e një suksesi shumë të madhë, që falë këti suksesit tëndë, përveç që je përmbush personalisht dhe profesionalisht, ti po përmbush po ashtu dhe dëshirat e shumë fëmijëve dhe zonjave cilat vinë dhe marën shërbimet në qandrën tënde sportive në Prizren. Unë të falendrej shumë, Elon, që ke qenë sot me neve. Faleminderit juve për ftesën, ishte shumë kënaqësi. Kemi sot tash shumë zonja të ftuara, ne po vazhdojmë me një tjetër sukses të një tjetër zonjeje.